që sonte kur kemi natën e Bajramit, besimtarët muslimanë hynë në atmosferën e festës së Fitër Bajramit, të gëzuar me plot të drejtë se kanë kryer një ndër urdhrat e Zotit të Madhruar, agjërimin e muajit Ramazan, ibadet ky që bëhet vetëm për Zotin e gjithësisë. Zoti i Madhërisëm thotë: ka shpëtuar ai që është pastruar, që e përmend emrin e Zotit të vet dhe që fal namaz. Kjo festë e bekuar e cila në formën më të mirë përçon porosi dhe mesazhe për paqen, harmoninë, dashurinë, mirësinë dhe gëzimin për besimtarët. Është një dhuratë prej Zotit për përkushtimin, devotshmërinë dhe adhurimin e shtuar gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Fitër Bajrami sjell gëzim e hare në familjet tona, nga se është moment që e bashkon atë, ripërtrin lidhjet familjare dhe shoqërore, kultivon paqen, mirëkuptimin, solidaritetin, dashurinë, respektin për tjetrin, si dhe kultivon vëllazërinë dhe harmoninë mes nesh. Urime feste e Fitër Bajramit për të gjithë besimtarët tanë, kudo që ata gjenden.